Dënika, mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Duket se edhe fushanta po shkon drejt fundit dhe qytetarët do t'i drejtohen në kutive të votimit aty ku është prende vullnetin e tyre. Si të duket situata deri tani, pjesëmarrja që mund të ketë në zgjedhje, janë qytetarët të motivuar për të shkuar të kutit e votimit? Ne kemi qenë fushat radhisht që nga marsi i vitit të kaluar, sepse është ditë që qeveria Hoti ka pas një munges stabiliteti nga mbrenda edhe zgjedhjet i kemi pritur që nga atëherë. Kjo do më thënë e ka dëmtu shumë Kosovën, sepse as pak nuk kemi pas mundësi me u fokusu në politika përmbajtësore, mirë po në politikat të cilat partit politike i kanë dizajnuar duke i menduar zgjedhjet e ardhshme. Ky muaj gjithsesi ka qenë tepër dinamik. Nuk ka pas asnjë diskutim tjetër në Kosovë përveç partive politike dhe zgjedhjeve. Ka një mobilizim të jashtëzakonshëm të qytetarëve përkundër pandemisë COVID-19, të cilën e kemi prit që do ta limitojnë ndoshta daljen. Ka një ardhje masive nga diaspora, edhe pse Kosova kësaj here ka bërë gjithçka për të penguar votën e diasporës, duke filluar nga regjistrimi, verifikimi, pastaj ishte dje pikrisht një mas e re e cila kërkon testin PCR për të gjithë ata të cilët vinë Kosovë. Kjo mas në fakt ishte gatetori, mirë po nuk e zbaton të askush, të shi kanë filluar të zbatojnë edhe më shumë duke ditur që bashkëdhetarët janë rrugës për Kosovë dhe kjo mas erdi kështu së fundmi dhe shkaktoi shumë debate. Unë mendoj që do të ketë dalje, edhe në vitin 2019 ka pas dalje masive, duke marë parasysh që dalja 46% në Kosovë është konsideruar mjaft e madhe, duke marrë parasysh që më herët nuk ka pas dalje të tillë. Tash mendoj që do të ketë edhe më shumë, sepse ka një akumulim të pakënaqësisë që nga marsi, që nga rënja qeverisë Kurti e para, dhe e dyta ka një dëshirë për ndryshim dhe ndëshkim, ndëshkim të elitës e vjetër politike dhe ndryshim duke besuar që Vjosa dhe Albini do të jenë karta fundit apo shansi i fundit që qytetarët e Kosovës ja japin këtij vendi. Do më thënë janë zgjedhje më shumë e cila determinon edhe mënyrën se si qytetarët do të mendojnë për Kosovën pas këtyre zgjedhjeve. Po e nisë nga vetë vendosja, me qënë se ka edhe shanset më të mëdhajat, paktën si pas sondajeve për të qënë dhe partia fituese. Qytetarët do shkojnë dhe do marrin fletën e votimit me kandidatët e vetë vendosjes, e cila fillon nga numri 2. Nuk ka numër 1, as emër, as si numër. Fillon e gjitha nga numri 2. Çfarë do thotë kjo? Tregon në gjë për mundësinë e liderit të vetë vendosjes? A është normale që të sfidohet hapur të gjithë dhe të mungoj numri 1? Pavarësisht çdo gjë që ka ndodhur. Është edhe më keq realisht, ai vetëvendosi nuk e ka hequr numrin 1, numri 1 ekziston. Albin Kurti mund të votohet, mirë po vota nuk do të numrohet. Kjo është edhe më e keqe, do të thënë e kanë lënë aty duke ditur që, duke pas parasysh që nuk do të numrohet si vot, nësi qytetari voton 4 plus 1 me Albin Kurtin, do të thënë vetëm 4 vota i numrohen për kandidat, jo e 5-ta. Edhe po shpresoj që askush nuk e voton 5 plus 1, sepse vota do të zhvlerësohet. Ka qenë shumë e çuditshme për mua që në vetëvendosje ka pas edhe publikime, postime në Facebook duke inkurajuar qytetarët që të votojnë numrin 1, edhe pse përkundër faktit që ai emër nuk është certifikuar dhe ajo vot nuk do të numrohet. Kjo bëhet për shumë arsye. E para për të matur me vota, do më thënë nëse shihni diskursin politik në Kosovë, këtu matemi me vota. Edhe në deklarimet politike, edhe në komunikim në raport me kundërshtarin politik, i përmendim numrin e votave. Dhe Zoti Kurti ka qenë më i votuar në Kosovë herën e kaluar, edhe një gjë pret edhe kësaj herë, në mënyrë që ta legjitimoj vetën si kryeministri i ardhshëm. Pra mund të mos jesh deputet me ato vota, sepse nuk numrohen. Mirë, po në momentin që zgjedhet kryeministri i Kosovës, ai thot, po
janë qytetarët të Kosovës ata të cilët kanë vendosur duke përvetuar në mënyrë masive. E dyta është që kanë qëndruar aty sepse numri 2 nuk është vetëvendosje. Numri 2 është zonja Osmani nga lista Vjosa. Pra nëse numri 1 i partisë do të kishte ikur me shumë gjatë që politikanja më votuar në vetëvendosje do të ishte jashtë vetëvendosjes, edhe do të kishte një garë të rrept në mes të Glauk Kuniusës dhe Vjosa Osmanit. Diçka që vetëvendosje nuk e do. Kështu që qëndrimi në listë, pavarësisht vendimit të gjykatës kushtetuese dhe pastaj të KQZ-s, është për ego politike, mirë po edhe për legitimitetin të cilën Kurti e synon ta ketë si kryeministër ardhshëm i vendit, nëse veç projeksionet janë të vërteta, pra duke nxjerr fituese me një margjin goxha të lartë. A ka ndryshim nga preferenca e qytetarëve për Partinë Demokratike të Kosovës dhe Lidhjen Demokratike të Kosovës në fund të kësaj fushate? Pasi sipas sondazheve fillimi ishte jo shumë premtues. Këto dy parti janë parti të mirë konsoliduara, i kanë strukturat e mira, funksionojnë mirë, ja, kanë një shpërndarje kapilare në gjithë Kosovën, kanë qeverisur goxha gjatë, në mënyrë, kjo të regon që kanë krijuar edhe konstituencë për mes klientelizmit, kështu që si parti janë goxha mirë të konsoliduara dhe rënja e tyre në mënyrë drastike ndoshta edhe nuk do të ishte mundur, mirë po në këtë moment nuk mund të ketë as lëvizje pozitive. Paknaësia e qytetarëve ndaj regjimit të vjetër, përfshin të gjitha partitë të cilat në 20 vjet të fundit kanë menaxhuar Kosovën, është shumë e madhe. Edhe gjasat për që këto parti të rriten në fund të fushatës elektorale janë shumë të vogla, edhe pse kanë qenë shumë dinamike, kanë pas një fushat për kundër masave anti-Covid, kanë takuar qytetar të pa numër, PDK ka bënë një fushat goxha të mirë me një program që me gjitha të, edhe pse është shumë e vështirë me i besu premtimeve të partive politike të cilat nuk i kanë bajt ato për 20 vite, prapë gjithsesi janë munduar që të kemë programe, mirë po janë partit të cilat duhet të reformohen nga brenda, duhet ndoshta dhe të shkojnë në opozit për një kohë në mënyrë që të revitalizohet dhe të kthehen me kapacitetit të reja, sepse është e qartë që kushdo nga regjimit e vjetra që do të kandidoj për zgjedhje ka shumë vështirë, sepse kemi një duo, një kombinim si Kurti dhe Osmani që me gjitha të konsiderohen reformistë dhe gjeneratë e re politikanve. Forca e Kosovës, Ramushi president, si duket, si do të performoj në këto zgjedhje? Ka dy palëzjetë që Ramushi për president dhe AK janë në gjendje mbjetese. AK nëse ishe tradicionalisht e ka 8-12% votën, ata këtë e kanë arritur për mes klientelizmit, punësimeve, keshpërdorimeve, ka pas edhe shumë dyshime që edhe lista veteranve kishte qenë një kartë me gjithatë që kishin përdor për zgjedhje edhe për vota. Është shumë interesant pozicionimi që Zoti Haradinaj dëshiron mja bë vetës. Në debatën e fundi që kisha me të, a i tha unë dua të bëhem kingmaker. I tipit të lesë isë në Shqipëri. Kushdo që i fiton zgjedhjet, shkon me fituesin për të formuar qeverin, do me thënë siguresa e stabilitetit politik. Nuk pres që ka me pas performancë të mire, para për shkak që sa ishte me pan, nuk është që ka që një kryeministër i sukses që pastaj në kohën kur kishim qeverin Hotiaj ndimoj rëzimin e Kurtit, pastaj u bë dhe kumbara i qeveris Hoti, ku u marginalizua dhe kishte relevancë të jetë vogët edhe pse kishte Ministrinë e Drejtësisë dhe Ministrinë e Punëve të Jashtme, gjithsesi nuk është që performoi mirë e para. E dyta,
kjo qasje që me shfrytzu sistemi sa më shumë të jetë e mundur e Zotit Haradinaj, duke marrë parasysh që në fund nuk erdhi si kandidat për kryeministër, mi po pa një oportunizëm politik me ardhë si president për mi ofru partive të tjera, nuk po konsiderohet, nuk po mirëpritet të Kosovë, sepse qartazi po të regon që ai nuk ka asnjë vizion për Kosovën, mirë po krejt kjo betejë politike është me gjitha të individuale, për edhe dëshira edhe ambicia e ti për të bërë president, për të qëndruar ende në fuqi. Dua edhe një koment të shkurtër sa i përket nismës, slogani tyre me çlirimtarët, duket se mbetën të vetmit që prapë risollën luftën, UÇK-n në mbrojtjet e tyre. Ka pas një betejë të hatashme në mes të partive të dala nga lufta. Dhe më thënë, krahu i luftës nuk ka qenë, të kemi mësu me i pa si i pan, dhe më thënë, dhe pa shkuar rrëth kapjes e shtetit. Mirë po, kësa i herë nuk arritën me pas marveshje para zgjedhore. Duk si një distancimi për PDK-s nga kjoës. LDK, PDK ka një problem, tash do të thënë është në mes të asaj që e përfaqëson, do të thënë që është UÇK. Çfarë ishte dhe çfarë do të jetë? Në anën tjetër është një tendencë për me ribrendu partinë politike, parti e cila tash për momentin është në fazë transicionale dhe nuk po duke qartë që ka marrë ndo një kohje të caktuar, kështu që është në mes të ati elektorati tradicional cilin e ka që ndërlidhet me UÇK-n dhe një tjetër elektorat që është hibrid dhe që po tenton me u bë si kull, me e ribrendu partin, qartazi dhe nga mbrenda kanë ndamje shumë të mdha, shihet qartë dhe edhe në publik për mes deklaratave të ndryshme. Në anën tjetër, nisma nga paknatësia që kishte me mos koalicionin me PDK-n, duke di që gjasat pastaj për kalimin e pragut për 5% të tjenë shumë të vogla për një parti si ajo, filloj betejen për të marë këtë komponentën e UÇK-s të cilën e kishte PDK më herët. Kjo për të synuar elektoratin nacionalist, ndoshta dhe elektoratin që i suporton partitë dala nga lufta. Të njëjtën e pati edhe Zoti Haradinaj, ka pas vazhdimisht fërkime për historinë, për monopolizimin e luftës së UÇK-s, edhe për dëshmimin që ata dëshironin ta bënin para qytetarëve duke u dëshmuar se cili është më UÇK-s e tjetri, cili është më Trim se tjetri dhe cili më shumë se tjetri ka ndërlidhje me luftën e UÇK-s. Nisma nuk besoj që do ta kalon pragun, edhe shumë mirë të mos e kaloj pragun. Ka qenë domethënë gabim që edhe herën e kaluar janë manovruar votat në proces të numrimit, sepse nuk edhe ashtu nuk ka pas me kalu pragun. Këto parti duhet shuhen, janë parti të cilat ose duhet fuzionohen me partitë më të mëdha, nga cilat kanë dalë, ose të mos ekzistojnë fare, sepse unë nuk besoj që nisma ka ndonjë vizion për Kosovën, asë Lima i shumë më pak, ka qenë ndështë a personi më i gjukuar për korupcion dhe më i përfshirë në skandale të korupcionit në Kosovë, kështu që në këtë rrugën e pastrimit të elitës politike në Kosovë, nisma duhet shkoj e para, pastaj ati marrë dhe parti tjera të cilat kam punuar për interesa individual. Donika Emini, faleminderit shumë që ishe sot me ne, besoj beteja më e madhe politike nis nga e hëna. Faleminderit shumë. Faleminderit. Për ta kohemi shumë, sepse beteja për koalicione ka me qenë dhe më interesante. Pa tjetër, me kënaqësi. Faleminderit shumë.